Mirë të ndërruar teleshikues, ne rikthehemi sërish në studio në këtë transmetim të drejtë për drejtë këtu në ekranin e televizionit Fox News. Tani më jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës për të analizuar dhe për të diskutuar mbi të gjitha zhvillimet, të paktën ato zhvillime që prekin ndjeshëm shëndetësinë këtu në Shqipëri. Ditën e sotme është zhvilluar Komisioni Hetimor i Shëndetësisë, një komision hetimor i cili deri ditën e sotme i është rikthyer normalitetit pas debateve të shumta, pas debateve të nxehta që kanë pësuar nga majoranca apo qoftë edhe nga opozita, por përpara se ne të ndalemi tek të gjitha problematikat që shoqërojnë shëndetësinë shqiptare, përpara se të ndalemi tek koncesioni i sterilizimit, afera më e madhe e cilësuar nga opozita, do të marrim komentin e parë nga mjeku Erion Dashoj, i cili më bashkoi në këto momente nëpërmjet një komunikimi të drejtë për drejtë në Skype. Zoti Dashoj, ju përshëndes, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë sot në Fax News dhe për të analizuar të gjithë këtë situatën e cila duket sikur nuk ka një dritë jeshile në fund të tunelit. Faleminderit Albi për ftesën, është kënaqësi dhe me të vërtet është një situatë shumë shqetësuese, është skandali më i madh që ka ndodhur ndonjëherë në shëndetësinë shqiptare, ky i koncesioneve. Dhe unë do të thoja i kalon kufit e shëndetësisë, i kalon dhe kufit e Shqipërisë, sepse në qoftë se llogarisim që bëhet fjalë për një shumë midis 4 dhe 500 milion euro, të cilat janë destinuar për 4 koncesione, të gjithë koncesionet janë evidentuar problematika me secilin prej tyre. Me një prej koncesioneve, koncesionin e sterilizimit, kemi prej gati një viti persona të arrestuar dhe persona në ndjekje penale. Kemi një ministër shëndetësie i cili është duke u ndjekur penalisht. Pra, bëjmë fjalë për një skandal i cili nuk është më në kufit e dyshimit, sepse në kufit e dyshimit është kur diskutohet, kur ka akuza politike, por këtë radhë akuzat kanë kaluar në një stad tjetër, janë tashmë akuza penale, dhe për këtë arsye kjo aferë, e cila siç e përmenda dhe më lart dhe siç e kanë përmendur shumë të kolegë të tjerë, afera prej 400 milion eurosh, 500 milion eurosh e koncesioneve, është me të vërtet një aferë e cila duhet hetuar deri në fund, sepse dëmi që ajo i ka sjellë shëndetit dhe shëndetësisë në Shqipëri është i jashtëzakonshëm. Doktor, pas 5 muajsh kaosit të krijuar qëllimisht të paktën nga opozita shqiptare në parlamentin shqiptar, u duk sikur kjo e fundit e fitoi atë se çfarë kërkonte dhe fitoi dy komisionet, komisionin hetimor të sistemit TIMSS dhe komisionin hetimor këtë të shëndetësisë për të cilin ne diskutojmë. Janë zhvilluar seancat e këtij komisioni hetimor prej më shumë se një muaji dhe deri më tani ne nuk kemi asnjë gjë konkrete, nuk kemi asnjë pistë konkrete ku këto hetime janë shtrirë. Ne patjetër ashtu siç e thatë edhe ju kemi persona të cilët janë vendosur në ndjekje penale nga organet e drejtësisë këtu në Shqipëri, por ky komision nuk po sjell një produkt të gatshëm, një produkt konkret, përveç se po sjell vazhdimisht debate, po sjell vazhdimisht fjalë ngacmuese të cilat kalojnë nga njëra palë te pala tjetër. Majoranca nuk është në shumicën e rasteve prezente në sallën e komisionit hetimor, debatohet vazhdimisht, ndërkohë që ashtu siç e përmenda ne nuk kemi asnjë gjë konkrete, pavarësisht se problemet në shëndetësi vijojnë që të ekzistojnë edhe të zmadhohen akoma edhe më shumë. Do duhet të merrja komentin tuaj rreth të gjitha zhvillimeve, të paktën ato të cilat ju i keni ndjekur nga ky komision hetimor dhe më pas ndalemi tek problematikat kryesore dhe problematikat kyçe me të cilat përballet shëndetësia në ditën e sotme në Shqipëri. Po, për mendimin tim, është shumë e qartë se këtu ka një sabotim të qëllimshëm të punës së komisionit nga ana e majorancës. Pra, ju e përmendët edhe vetë, komisionet hetimore, qoftë ai për sistemin TIMSS, qoftë për check-upin dhe për koncesionin e sterilizimit, ishte një pjesë e marrëveshjes që u bë midis pozitës dhe opozitës për të garantuar kthimin e opozitës në kuvend dhe kthimin e normalitetit në funksionimin e kuvendit. Ka qenë një situatë paradoksale ku prej shumë muajsh, për të mos thënë vitesh, opozita nuk ishte në gjendje të ngrihte komisionin hetimor, duke i shkelur asaj dhe duke i mohuar në mënyrë flagrante një të drejtë kushtetuese, pra atë që lejonte kushtetuta e Shqipërisë.
atë që ja lejonte rregulloria e kuvendit, ja mohonte në mënyrë arbitrare majoranca. Kjo është pjesë e asaj që unë e kam quajtur në përgjithësi Albi si një situatë dhe si një diktaturë që ne jemi duke përjetuar në Shqipëri. Pra, në qoftë se një majorancë, një qeveri arrin të mohojë të drejta kushtetuese opozitës, mendo se çfarë mund t'i bëjë qytetarit të thjeshtë, mendo se çfarë mund t'i bëjë një personi që nuk ka imunitet parlamentar. Pra, ne jemi duke jetuar fatkeqësisht në Shqipëri në një diktaturë të dytë dhe një diktaturë jo të lehtë. Por të kalojmë tashmë tek sabotimi që po i bëhet veprimtarisë së Komisionit të Hetimor për sterilizimin dhe për check-upin. Që në fillim, majoranca tregoi se nuk është interesuar për të gjetur të drejtën, sepse në komision ka dy persona që janë në konflikt të pastër interesi. Është argumentuar dhe për nënkryetarin, zotin Dreca, se ndodhet në konflikt interesi, por aty është pastaj një interpretim që ai ka qenë avokat në një proces ku është diskutuar koncesioni dhe mund të ketë një interpretim që ka ose jo konflikt interesi me qenjen e zotit Dreca si pjesë e komisionit. Por, me qenjen e zonjës Milva Ikonomi, antare komisionit, ka një konflikt interesi të padiskutueshëm. Zonja Ikonomi, në kohën kur janë dhënë këto koncesione, ka qenë pjesë e vendimarrjes, ka qenë zëvendës ministre e shëndetësisë, madje në qoftë se nuk gabohem, për një prej tyre ka qenë dhe në komisionin ku është vendosur se cila kompani do të zbatonte koncesionin. Pra, një person i cili ka qenë pjesë e vendimarrjes kur janë dhënë koncesionet, sot është pjesë e komisionit që jeton koncesionin. Kjo tregon se majoranca nuk është e interesuar të gjejë të drejtën dhe nuk është e interesuar të gjejë se çfarë ka ndodhur realisht në këtë koncesion. Për të vazhduar pastaj tek aktiviteti i koncesioneve, i komisionit. Pra, aktiviteti komisionit ka qenë i sabotuar në çdo element. Ju e thate dhe vetë, majoranca, antarët e majorancës nuk merrin pjesë në komisione. Ndërsa sot, në mënyrë paradoksale, kërkojnë tashmë që të hetojnë nga viti 2009. Që kuptim ka të hetosh nga viti 2009, koncesionin që është dhënë dhe që ideja e koncesionit ka filluar në vitin 2013. Pra, të gjitha këto, për të kaluar, për të bërë dhe më të qartë për publiku që në ndjek, pra u detyrua të investoj personalisht kryetarja e kuvendit, që të kaloj ngërqi i mos pjesmarjes në komision të antarve të majorancës. Dhe pasi morën pjesë në komision sot, dhe pasi ranë dakord për gjerat që duhet këshin rënë dakord që 2 muaj më parë, sot e hodhën një den tjetër që duhet të jetojnë se çka ndodhur që nga viti 2009. Po pse duhet të fillojë hetimi që prej vitit 2009? Përse e kërkojnë me kaq ngulm të paktën majoranca, doktor? Po duhen pyetur antarët e majorancës, pretendojnë se duhet parë konteksti sipas të cilit të shmar vendimi për koncesionet. Ndërkohë që ky kontekst është janë dokumenta të vitit 2013 dhe në vazhdim, ku janë kryer studime fizibiliteti, janë kryer analizat të situatës, është marrë një vendimarje, dhe pikërisht kjo vendimarje dhe këto analiza studime fizibiliteti janë ato që duhet të ishin dhe të janë pjesë e hetimit nga ana e komisionit hetimor. Pra, e përsëris edhe njëherë, Albi, këtu nuk bëhet fjalë se majoranca është e interesuar që në bashkëpunim me opozitën të zbulojnë se çfarë ka ndodhur realisht me komisionet, por majoranca përmundohet thjesht të sabotojë veprimtarinë e komisionit. Dhe edhe njëherë përsëris, bëhet fjalë për një komision i cili po jeton një proces të cilin sistemi i drejtësisë e ka evidentuar tashmë që është një proces ku ka dyshime serioze për keqpërdorim, ka dyshime serioze për korrupsion, sepse janë ngritur akuza ndaj disa prej drejtuesve më të lartë, jo disa për drejtuesve më të lartë të Ministrisë Shëndetësisë asaj kohe, ndaj Ministrisë të Shëndetësisë, është ngritur akuzë ndaj zëvendës Ministrisë të Shëndetësisë, është ngritur akuzë penale ndaj pronarit koncesionit.
janë ngritur akuza penale këto për mendimin tim, pastaj mundohen për të zhvendosur përgjegjësin nga vendimarja politike e komisionit edhe ndaj disa antarve teknik, një pjesë të cilave unë i gjykoj që janë të pa drejta dhe janë të motivuara politikisht dhe janë fjeshashka për të larguar vëmendjen nga vendimarja politike. Të mos harojmë një element shumë të rëndësishëm, Albi. Koncesionet nuk erdhen si rezultat i problemeve teknike me sterilizimin, me check-upin dhe me problemet të tjera, apo me sistemin TIMS. Koncesionet erdhen si frymëzim politik i kësaj majorance. Ishte orientimi që majoranca do të vepronte në përmjet koncesioneve, qoftë tek DX-it, qoftë në shëndetësi, qoftë në sistemin TIMS, për të favorizuar klientët e vetë. Dhe klientët e vetë u favorizuan dhe siç po e tregojnë të dhënat e hetimeve dhe të gjitha faktet skandaloze që kanë zier opozita dhe i ka vendosur e opozita para të gjithë publikut, kanë qenë të gjitha këto koncesione, kanë qenë mekanizma hajdutrie, mekanizma vjedhje, mekanizma në përmjet të cilve është abuzuar me taksat e shqiptarve. Dhe pikërisht këtu duhet pastaj që drejtësia, në qoftë se është një drejtësie pa kapur, ose komisionet hetimore, të tregojnë se kush janë përfituesit e vërtetë të këtyre parave. Nuk mundet që t'i mbushësh mendjen sot një qytetari shqiptar se parat i paska vjedhur një ish murator, ish mjek dhe ish murator në Itali, i cili pati i den për të hapur një për të hap për të për një koncesion për sterilizimin, këtë gënjeshtër nuk e besojnë shqiptarët. Sepse në qoftë se e ka patur idenë një ish murator që qëlloj kaq mendje kriminale, kaq mendje djallëzore, që ta aplikonte tarifa disa vjetra herë më të larta se tarifat që me të cilat sterilizonte vetë shteti shqiptar, po tek DX-it përsëri këta persona teknik e mashtruan qeverin, mashtruan kryetarin e bashkisë Tiranës, mashtruan kryeministrin, mashtruan zëvendëskryeministrin, mashtruan tre qerekun e qeverisë që firmosën 20 vendime për një ditë. Pra, përsëri këta e paskan fajin, po tek rrugët, pra pronarët e kompanive që ndërtojnë rrugë me 20 ose me 30 fishin e kostos në raport me Europën e kanë fajin, pra këtu bëhet fjalë e qartë si drita e diellit, Albi, se nuk e ka fajin as ai i liri që ndodhet në arrest me burg për koncesionin e sterilizimit, nuk e ka fajin as ata mërtirët apo që janë të aratisur sepse kanë bërë hajdutri me koncesionet e djegzve, nuk e kanë fajin as Vilma Nushët apo të tjerët që kanë bërë dhe që kanë aplikuar koncesionin e check-upit. Këtu fajin e ka Edi Rama, këtu fajin e kanë ministrat e Edi Ramës, të cilët kanë qenë arkitektët, kanë qenë frymëzuesit, kanë qenë iniciuesit e të gjithë kësaj, e të gjithë këtij procesi hajdutërie të pashëmbullt me taksat dhe me fondet e qytetarëve shqiptar. Dhe pikërisht sepse komisioni hetimor parlamentar është i vetmi mekanizëm që mund t'i vërë në dukje dhe t'i nxjerrë të qartë para shqiptarëve këto që ka ndodhur, pikërisht për këtë arsye ky komision mundohet të sabotohet me çdo kusht. Mundohet të sabotohet në këtë rast nga zoti Ndreca dhe zonja ekonomi që janë në konflikt interesi me qenin e tyre antar komisioni, siç do të mundohet të sabotohet dhe të gjithë komisionet e tjera. Përsëris, për të shmangur vendosjen para përgjegjësisë politike të shkaktarëve dhe të fajtorëve të vërtet për koncesionet dhe për PPP-t, që është Edi Rama dhe enturazhi i vet me 3 ose 4 ministra, me të cilët kanë konceptuar, kanë qenë arkitekt dhe më pas i kanë zbatuar këto skema zhvatëse dhe mashtruese. Pra, me pak fjalë, doktor, detyra kryesore e këtyre komisioneve hetimore është duke u devijuar me qëllim nga antarët e majorancës në për të dyja këto komisione, sepse në një farë mënyre, duke mbështetur edhe fjalën tuaj,
Ne përgjatë më shumë se një muaj të zhvilluar, aty ku janë zhvilluar këto komisione timore, nuk kemi parë asgjë më shumë se talje, përbuzje, nënqeshje, debate të kota të krijuara të paktën nga majoranca, por erë pasere edhe nga pjesa e opozitës. Po ku do të shkoj me këto komisione timore, doktor, se nuk janë, nuk zjasin për jetë këto komisione? Këto komisione po shkojnë drejt dështimit, pra në qofë se nuk largohet zotin Dreca dhe zonja ekonomie, unë kam shprehur dhe kam qenë shumë kritik edhe me antarët e opozitës që ishin inicjues të këti komisioni. Pra fakti që ata janë tërhequr dhe fakti që ata nuk po kërkojnë sot të dorheqen e zonjës Milva Ekonomi dhe të zotit Ndreca nga komisioni, për mua ata janë në gabim. Pra nuk mundet që të qëndroj sot në një komision antarë të opozitës që kanë të gjithë të drejtën kushtetuese, të drejtën morale, të drejtën politike, të hetojnë këto koncesione banditeske, bashkë me ata që janë autorët e dyshuar të këtyre komisioneve. Nuk mund të hetoj vetën zonja Milva Ekonomi, që ka qenë zëvëns ministre në kohën kur këto koncesione janë dhenë. Është njësoj si kur të marrë sot të vendosësh Ilir Beqen në antar të komisionit dhe të thuash heto zoti Beqa vetën tende. Këta janë të akuzuar për hajdutri me këto komisione, mërë zotëri. Këta i po jeton spaku, i ka vendosur, janë arest shpije, janë arest në burg, pronari i koncesionit, është në arest në burg, së mësë ministri kohës, është në hetim ministri, pra janë në hetim. Zonja ekonomi ka qenë bashkëpunëtore me ta, sepse ka qenë stafi i Beqës, ka qenë kolege me zotin Riepaj. Pra është e pamundur që zonja ekonomi të hetoj vetën e vetë. Por e përsëris edhe njerë, qëllimi është që opozitës të hiqet mekanizmi i hetimit politik, dhe sepse e përsëris edhe njerë, bindja i me plot, bindja e të gjithë shqiptarve sot, është se nuk është proces ekonomik, nuk është proces ligjor, është proces politik ky i koncesioneve, i frymëzuar nga kryeministri Rama, i frymëzuar nga ministrat e vetë, dhe ata janë përgjegjësit e kësaj që po ndodh. Nuk është fajtora i Rapaj që është në burg prej një viti, fajtori kryesor. Fajtori i parë është Edi Rama dhe Ilir Beqa, sepse ata kanë qenë personat që patën iden politike, vullnetin politik, iniciativën dhe qenë arkitektët e gjithë skemave të gjithë koncesioneve dhe partneriteteve publike private. Doktor, teksa debate të vjojnë të nxehen për këto komisione hetimore, teksa shohun për këto sala të këtyre komisioneve parlamentare vjon, mos harojmë që shëndetësia është në një kolaps të plot, shëndetësia po përballet me problematika nga më të mëdhat. Cilat prej tyre ju shqetësojnë më shumë ju personalisht? Po në rast të parë mua më shqetëson që Shqipëria është në një situatë ku prej shumë vitesh nuk reformon sistemin shëndetësor shqiptar. Pra, ne sistemet shëndetësore kanë një karakteristikë, ato ndodhen në reformim permanent në të gjithë botën. Pra, sistemi gjerman, ku unë jetoj dhe punoj në Gjermani prej vitesh tashmë, për momentin është përballë një prej reformimeve më rënjësore që po ndodhin që ka ndodhur ndonjëherë në sistemin shëndetësor gjerman. Janë mbi 15 projekt ligje, të cilat mendojnë të ndryshojnë faqen komplet sistemit shëndetësor gjerman. Dhe reformat të tilla në momentet caktuara, të paktën në 10-20 vitet e fundit, kemi pothuajse në çdo vend të botës. Të mos harojmë se të gjitha sistemet shëndetësore ndodhen për para ati që quhet transformimi digital. Pra, digitalizimi nuk është më një mjetë, nuk është më një mekanizëm për të përmirësuar informacionin ose për të bërë retushime në një sistem shëndetësor. Sot, të gjithë sistemet shëndetësore e kanë kuptuar se digitalizimi, ajo që farë pëndodhë me të dhenat, ajo që farë pëndodhë me teknologjit e reja digitale, ka potencialin të transformoj rënjësisht mënyrën se si ofrohet dhe meret kujdesi shëndetësor në gjithë botën. Ky debat, ky diskutim nuk bëhet as pak në Shqipëri. Në Shqipëri ka 3 vjetë, fix 3 vjetë,
që ka filluar një proces digitalizimi në 4 spitale, një proces pilot që është hapi parë, nuk mund të quhet as digitalizim, por është zbatimi një sistemi elektronik të kartelës pacientit. Në qoftë se nuk gaboj, filloi si projekt pilot para 4 vitesh, para 3 vitesh në 4 spitale rajonale, Durrësi, Vlora, Shkodra dhe Elbasani, dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur edhe sot e kësaj dite. Pra nuk dihet, 3 vjet janë një kohë më se e mjaftueshme që këto spitale të kishin sot kartelën elektronike të pacientit. Nuk ka asnjë informacion, nuk ka asnjë të dhënë se çfarë është duke ndodhur me këto 3 spitale, 4 spitale. Ideja ishte që pasi të digitalizoheshin dhe pasi të zbatoje kartela elektronike në këto 3 spitale, do të shtrihej në fillim në të gjithë spitalet rajonale dhe në QSUT-n Nën Tereza për të krijuar atë që është minimumi i domosdoshëm i digitalizimit sot në shëndetësi. Sot, në qoftë se ne shohim sistemin shëndetësor gjerman, amerikan apo sistemet e tjera të zhvilluara, madje edhe ato më pak të zhvilluara, madje edhe sistemet të botës tretë, sot flasim për inteligjencë artificiale, sot flasim për aplikacione që bëjnë të mundur transformimin pra digital të shëndetësisë, ndërkohë që ne në Shqipëri kemi akoma mjek dhe infermier që shkruajnë me dorë kartelat e pacientit. Pra këtu është ky është shqetësimi kryesor që un kam. Pra që në Shqipëri nuk është duke u konceptuar, nuk është duke u planifikuar dhe nuk është duke u zbatuar ajo çka duhet të ishte baza e gjithçkaje, reforma transformuese e sistemit shëndetësor shqiptar. Dhe këtu pasaj vijnë dhe të gjithë të tjerat. Pra, në qoftë se ne nuk kemi një reformë, do të vazhdojmë të kemi atë infrastrukturën e vjetëruar, e cila her pasere lyhet me boj, apo shtrohet me plaka, që janë investime minimale, janë të papërfillshme kostot e infrastrukturës në raport me kostot e teknologjisë në spitale. Pra, në qoftë thjesht duke ushtruar plaka ose duke u lyer muret me boj, po anashkalohet futja e teknologjive të reja, sot në flas në pjesën më të madhe të vendeve të zhvilluara, po futen terapi të reja që janë në rastin e sidomos që kanë revolucionarizuar kujdesin për sëmundjet tumorale, terapitë imunitare, ndërkohë që në Shqipëri mungojnë dhe preparatet bazë për trajtimin e personave me sëmundje tumorale dhe her pasere që sot të ngreduar sepse nuk ka preparate dhe nuk ka kimiopreparate për kimioterapin për pacientët. Në qoftë se në të gjithë botën mendohet imazheria e cila duke imazheria jashtëzakonisht e zhvilluar, në Shqipëri mungojnë këto lloj imazherisë dhe kemi ngelur akoma të skaneri dhe të rezonancat, të cilat edhe ato her pasere prishen duke i privuar pacientët nga shërbimet. Në qoftë se pacienti shqiptar tashmë mban radhën muaj të tërë për të bërë një skaner apo një rezonancë magnetike, në Europë apo në vendet fqinje me ne metoda diagnostike shumë më të avancuar tashmë që në Shqipëri as nuk bëhet fjalë të kenë hyrë. Pra, infrastruktura që mungon, teknologjia e cila nuk po zhvillohet, dhe pastaj për të mos folur dhe për të përsëritur atë që ka qenë dhe që ngelet dhe që do të jetë edhe për shumë vite me radhë, gangrena e vërtetë e sistemit shëndetësor shqiptar, mungesa e burimeve njerëzore. Sot, shqiptarët kanë numrin më të ulët të mjekve përbanor në Evropë, nivele që na vendosin në të njëjtë, një raport që na vendosin të njëjti nivel me vendet e varfra të Azisë dhe të Afrikës, një raport i cili është 3 ose 4 herë më i ulët se mesatarja europiane. Pra, bëjmë fjalë për mjek dhe infermier të cilët janë larguar nga Shqipëria, spitalet kanë mungesa, sidomos spitalet rajonale kanë mungesa për mjek. Qendrat e mjekësisë familjes kanë ngelur pa mjek, sepse mjekët janë larguar ose në qytete, ose kanë marrë specializime, ose kanë dalë në pension. Kemi mjek pensionist që vazhdojnë të punojnë pas moshës, ka raste dhe pas moshës 70 ose 75 vjeçare, sepse po të largohen ata, ngelen pa shërbime, spitalet të tëra, pa shërbime specialistësh. Pra, kemi një situatë e cila, Albi, nga çdo situatë, nga çdo këndvështrim që ta shikosh, është katastrofike,
Dhe ajo që më shqetson mua mbi të gjitha është askush nuk po mendon në këtë administratë, në këtë qeveri, që të ndërmarrë dhe të nisë këtë proces reformimi, këtë proces transformimi që është aq i domosdoshëm. Unë jam shumë pesimist të them të drejtën, kur shikoj se çfarë prioriteti ullët i caktohet shëndetësisë, se si shëndetësia në vend që të mendohet reformimi i saj vidhet në përmjet të PPP-ve dhe të koncesioneve, të cilat ende dhe sot e kësaj dite vazhdojnë, ndonë se ata planifikusit dhe zbatusit e tyre ndodhen pas hekurave, pra jemi një situatë të përsëris edhe njërë katastrofike të cilën po e vuajnë qytetarët shqiptarë. Dhe do marë vetëm një indikator këtu, se me sa po shohë, po i afrojmë edhe fundit të bisedës, shpenzimet nga xhepi, ato 400 milion ose 500 milion euro që janë marë nga buxheti shtetit për t'ju dhënë koncesioneve mashtruese dhe hajdute, po paguhen nga xhepi qytetarëve shqiptarë. Në si në çdo rast tjetër, doktor, se nuk kam betur asnjë koncesion, asnjë aferë pa futur duart në xhepat tanë. Në 13 vjet që qeverisë Rilindja, kemi një rritje të shpenzimeve nga xhepi të qytetarëve shqiptar me 10%. Po ta llogarisësh në vlerë absolute, del fiks 500 milion euro. Pra ato 500 milion euro që janë marrë nga buxheti i shtetit për t'ju dhënë hajdutëve, ato 500 milion euro po i paguajnë nga xhepi qytetarës shqiptar. Pra, kjo është indikator më domethënës se ky nuk ka, dhe nga ana e cilësisë së shëndetit kemi një indikator skandaloz, kemi rritje të vdekshmërisë foshnjore në këto 10 vjet që ka qeverisur Rilindja. Për qytetarët që ndoshta, dhe që jo ndoshta, por qytetarët dhe ata që na ndjekin në këto momente, nuk pretendohet që të jenë njohës të sistemeve shëndetësore, por duhet ta dinë se vdekshmëria foshnjore është tregues i bazë i një sistemi shëndetësor. Dhe në të gjithë botën, duke filluar nga koha kur janë mbajtur për herë të parë statistikat mjekësore dhe deri më sot, vdekshmëria foshnjore vetëm vjen drejt uljes, sepse përmirësohen kushtet e jetesës, përmirësohet kujdesi shëndetësor, përmirësohet vëmendja e shoqërisë për nënën dhe fëmijën, dhe vdekshmëria foshnjore vetëm vjen edhe ulet. Rritet vetëm në vendet ku që hynë luft, rritet vetëm gjatë periudhave të traumave ekonomike dhe sociale, por çuditërisht dhe fatkeqësisht është duke u rritur dhe në Shqipërinë e Rilindjes. Mjafton kaq për të treguar se çfarë mungese vëmendje dhe se çfarë situate skandaloze jemi duke përjetuar ne si shqiptar gjatë këtyre 11 viteve që qeverisemi nga kjo do të thoja klas politike dhe nga ky grupim politik i papërgjeshëm. E qartë. Doktor, unë ju falenderoj shumë për kohën tuaj, njësisht ju falenderoj shumë edhe për gjithë shka që përcolot në këtë transmitim të drejt për drejt, si gjithmonë është kënajsi. Ju falenderoj unë për ftesën, albe ditë në mirë. Edhe për ju. Mirë të ndërruar të lëshkues, kemi qëndruar deri në këto momente me mjekun Erjon Dasho për të komentuar të gjitha zhvillimet të cilat vijnë nga komisionet e timore të shëndetësisë, të cilat lidhen patjetër me koncesionin e sterilizimit dhe atë të check-upit, teksa ne shkëputemi për një hapësirë publicitare.